Kjo pako është në pajtim e kushtetut në Republikës Kosovës dhe ligjet e vendit. Kësha lutë vetëm ta leni, i lutëm. Kësha lutë me ja, lutëm, tërpo, tërpo, tërpo. Pa us një moment, ju lutëm, tërpo. Avash, dëgjo, sigurimi, kush ju tame i, ju lutëm, dili jasht sigurimi, dili jasht shpejt. Dëgjo, sigurimi, dili jasht. Dhet minut, dëgjo, nëser, lutëm largo pe atjet, lutëm. E kësha lutëm. Nuk ka nevoj të dramatizojmë gjendje, lutëm.